Mirëmbrëma të nderuar shikues, është edicioni qendror i lajmeve. Në studio tani jam me kolegun Edvin Peçi. Mirëmbrëma Edvin. Mirëmbrëma Ola, së bashku me kolegen Ola Bruko, njohim fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës. Drejtues vendor, arkitekt dhe shefa urbanistike kanë rënë në prangat e policisë si përgjegjës për pasojat që la pas tërmeti 26 nëntorit në Tiranë. Prokuroria ka shoqëruar mbi 40 persona, ndërsa ka prerë 27 urdhër arresti. Gjykata e Krujës ka liruar Indrit Doklen, i shkreun e bandës së Durrësit, i dënuar me burgim të përjetshëm për një seri vrasjesh. Sipas arsyetimit të gjykatës, Dokle ka shlyer 34 net dënimit, është sjell mirë në burg dhe ka garancinë e një kompanie ndërtimi për punësim. Më në fund, majoranca dhe opozita bien dakord të bëjnë bashkë reformën zgjedhore. Ulja e palëve në tavolinë erdhi fal presionit të ndërkombëtarëve. Partia Socialiste pranoi që negociatat bëhen jashtë parlamentit, ndërsa opozita nuk e refuzoi gjiknurin në anën tjetër të tryezës. OKB bën një parashikim pesimist për Shqipërinë. Sipas një studimi, vendi ynë në vitin 2100 do të popullohet nga vetëm 500.000 shqiptarë dhe shkak për këtë është emigrimi në masë dhe lindshmëria e ulët. Meta kërkon zgjidhje urgjente. Pas denoncimit të Partisë Demokratike për kryebashkiakun e Mallakastrës, Qerimi Ismailaj, të cilin e akuzon se ka fshehur një dënim në Greqi, Prokuroria e Përgjithshme i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve formularin e vetdeklarimit të zgjedhurit socialist. Urgjenca pediatrike në QSUT ka ditë që përballet me fluks të lartë pacientësh të vegjël të prekur nga gripi stinor. Prindrit thanë se qëndrojnë për orë të tëra në radhë që fëmia i sëmurë të mund të marrë shërbimin mjekësor. Nëna e 16 vjeçarit Luis Saliaj është e shokuar nga lajmi se 51 vjeçaria Drita Saliaj ishte përdhunuar nga vrasësit e saj para se të mbytej dhe të hidhej në rezervuar. Ajo thotë se Drita e rriti Luisin, ndaj ai s'mund ta bënte kurrë diçka të tillë. Në Iran vazhdojnë për të tretën ditë protestat anti-qeveritare me parullat klerik shporruni dhe me video ku grisen posterat e generalit iranian të vrarë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga ana tjetër, autoritetet nisën arrestimet për aeroplanin e rrëzuar. Një njohim tani më qërsisht me zhvillimet kryesore. Prokuroria e Tiranës ka firmosur 40 urdhrat e parë të ndalimit lidhur me pasojat e ardhura nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit. Deri tani janë arrestuar 27 persona, mes tyre zyrtar dhe ish zyrtar vendor, arkitekt, por edhe ndërtues të cilët dyshohet të kenë falsifikuar dokumentet duke u akuzuar kështu për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Në mesin e të ndaluarve është edhe Bardh Plaku, ish kreu i komunës së Farkës, ish kryetari i komunës së Kasharit, Besnik Fuçia, ish shefi urbanistikës në Bashkinë Vor Luan Beta, si dhe 2 arkitekt, Stella Maze dhe Anila Harxhi. Sipas burimeve zyrtare nga prokuroria, mësohet se zyrtarët dhe ish zyrtarët dyshohen për shpërdorim detyre dhe për ato godina që kanë pësuar dëmtime të rënda. Janë ndaluar edhe disa ndërtues, siç thash më lart. Emrat nuk janë bërë të ditur publikisht, paktën pasi aksioni po vijon edhe në këto momente. Fillimisht ishte prokuroria e Durrësit ajo që ngriti akuza ndaj zyrtarëve dhe ish zyrtarëve. Kjo pas dëmeve që erdhën nga tërmeti 26 nëntorit. Ata akuzohen jo vetëm për falsifikim të dokumenteve, por ka patur edhe raste të ndërhyrjeve në strukturë në këto godina. Shkojmë në një lidhje tjetër të drejt për drejt me kolegen Klodiana Lala tani. Klod, mirëmbrëma dhe njerë, është mundur të mësohet emri i ndonjë prej ndërtuesve që është ndaluar deri në këto momente? Është një ngjarje në zhvillim kjo në fakt, Ola. Klodi ka raportuar edhe më përpara emrat njësër, siç e the edhe ti tani, kanë dalë, pritet edhe emra të tjerë, por është një çështje që pritet të nxjerrë her pas here dhe orë pas ore detaje të reja. E kemi Klodin. Po, Klodi, mirëmbrëma edhe njerë. Është mundur të mësohet emri i ndonjë prej ndërtuesve të ndaluar deri tani? Në fakt, Ola, unë kam arritur të mësoj disa nga shkeljet e evidentuara nga hetimi 2 mujor i prokurorisë së Tiranës dhe konkretisht një hetimi drejtuar nga prokurorët Alket Mersini dhe Erjon Ymeraj. Sipas konkluzionit të prokurorisë, rezulton se dëmtimet e evidentuara në banesa, të cilat janë bërë të pabanueshme tashmë duke lënë vjetra qytetar pa një qati, rezulton se cilësia
jo e duhur në ndërtim, mungesa e kontrollit gjatë kolaudimit të objekteve dhe ndërhyrjet e padrejta në strukturë kanë sjellë si pasojë dëmtimet e rënda. Për këtë shkak, nga hetimi 2 mujor rezulton se zyrtar dhe ish zyrtar të komunës së Farkës, komunës së Kasharit, si dhe bashkisë së Vorës, gjithashtu është përfshirë në fakt në këto momente ka të dhëna edhe rreth zonës së kombinatit dhe liçenit të thatë, rezulton se në fakt janë konstatuar element të shpërdorimit të veprës penale, të shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumentave. Deri në këto momente konfirmohet që është firmosur urdhër arresti për Fatbardh Plaku, një kryetari i komunës së Farkës, Besnik Fuqia, ish kryetari i komunës së Kasharit, Faik Fezo, gjithashtu një ish kryetar në komunën e Kasharit, mos gabohem, janë arrestuar edhe një sër inxhinierësh, por edhe arkitektësh në fakt të cilët rezultojnë se kanë firmosur akte dhe mbi bazën e tyre është bërë edhe kolaudimi i këtyre objekteve. Bëhet fjalë për Anila Hargjin dhe Stella Mazen, gjithashtu është arrestuar edhe i shefi urbanistikës në bashkinë e Vorës. Ndërkohë, lidhur me pyetjen tuaj se cilët janë biznesmenët e arrestuar, ata pra cilët kanë ndërtuar këto objekte që janë shkatruar nga tërmeti që goditi vendin mëngjesin e 26 nëntorit, duke qenë se ky operacion vijon edhe në këto momente dhe aktualisht kemi vetëm 27 persona, zyrtar dhe ish zyrtar, arkitekt, inxhinier e tjerë, të cilët janë arrestuar dhe ndodhen në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës. Në fakt, News24 është rezervuar për të dhënë detaje për sa kohë që një pjesë e personave të tjerë janë ende duke u kërkuar nga ana e policisë së shtetit, konkretisht komisariateve dhe po shoqërohen në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës. Por ajo çfarë ka të bëjë lidhet pikërisht me cilësinë e duhur, jo të duhur në ndërtim, me mungesën e kontrollit, pra janë kolauduar objekte përmes dokumentave të falsifikuar, gjithashtu janë evidentuar ndërhyrje në strukturat e këtyre objekteve, çfarë kanë sjellë më pas edhe dëmtime të rënda dhe për këtë pasojë 10 qytetarë kanë mbetur pa banesa për shkak se këto godina janë konsideruar të pabanueshme. Këto janë të dhëna që vinë në fakt nga hetimi, por ndërkohë për emra konkret do duhet të lidhemi më vonë për sa kohë që nuk duhet të ketë në fakt të publikohen emrat atyre zyrtarëve të cilët apo ndërtuesve të cilët ende janë në kërkim nga ana e policisë së Tiranës. Deri më tani kur themi që janë në kërkim, kur themi shoqëruar 27 persona. Kur themi që janë në kërkim, nuk është lokalizuar ende vendodhja e tyre, pra ata mund të mos jenë fare në Shqipëri apo thjesht po kërkohen nëpër qytet? Atëherë, Ola, për ta saktësuar, është një mega operacion i policisë së Tiranës, i iniciuar mbi bazën e 40 urdhër ndalimeve të firmosur nga Prokuroria e Tiranës, mbi bazën e hetimit të qelur për pasojat e ardhura nga tërmeti i 26 nëntorit. Sikurse theksova, është një hetim i nisur kryesisht, Prokuroria me ndihmën e oficerëve të saj arriti të merrte të sekuestronte të gjithë dokumentacionin e banesave dhe atyre objekteve të cilat ishin dëmtuar nga lëkundjet sismike, disa prej cilave pra godina që janë konsideruar të dëmtuara rënd dhe që janë shpallur të pabanueshme, çka ka bërë që një numër i madh qytetarësh, sikurse ne kemi raportuar live ditë pas dite, të qëndrojnë jashtë tyre pra të mbeten në qiell të hapur dhe një pjesë e tyre janë akomoduar në çadra, nga ana tjetër ka patur edhe qytetarë që janë larguar dhe kanë marrë bonus qiraje. Por gjithashtu duhet theksuar se ky hetim ka evidentuar në pamje të parë ata persona zyrtar dhe ish zyrtar që janë përfshirë direkt, pra që kanë lejuar ardhjen e këtyre pasojave duke kolauduar për shembull objekte të cilat janë përdorur dokumentat falsifikuara, akte të arkitektëve apo të inxhinierëve që nuk kanë qenë në përputhje me ligjin dhe për këtë arsye përgjegjësia është ngjitur deri në nivelin e ish kryetarëve të komunave apo edhe zyrtarëve të tjerë apo ish zyrtarëve siç janë shefa urbanistike apo persona përgjegjës që janë marrë me këtë çështje, pra zyrtarë të cilët kanë patur detyrë funksionale për të marrë me këtë çështje. Megjithatë, lidhur me faktin që këto persona të cilët janë në kërkim aktualisht ndodhen apo jo jashtë vendit, në fakt nuk e kam një konfirmim të tillë. Zyrtarisht më është konfirmuar nga policia e Tiranës se disa skuadra operacionale, forcat e ndërhyrjes së shpejtë, por edhe strukturat e tjera janë të
angazhuara në këtë mega operacion për të bërë kërkimin e personave ndaj të cilëve është firmosur një urdhër ndalim nga ana e prokurorisë dhe më pas ata të cilët do të arrestohen do duhet të dalin përmas sigurie përpara gjykatës së Tiranës. Më pas për secilin emër nominal do duhet të shikojmë nëse ndodhet brenda territorit të Republikës së Shqipërisë apo është larguar jashtë vendit, sikurse ndodhi në fakt më herët në prokurorinë e Durrësit ku disa nga personat e dyshuar që lidheshin pikërisht me hetimet për pasojat të ardhura nga tërmeti rezultonin të dalë jashtë vendit. Në rastin konkret nuk mund ta konfirmoj një gjë të tillë për sa kohë që policia është duke vijuar aksionin për të bërë të mundur edhe arrestimin e të gjithë personave për cilët është firmosur një urdhër ndalimi nga ana e prokurorisë. Ajo çfarë duhet thënë lidhet për faktin që janë zyrtar, ish zyrtar, por edhe persona të tjerë që kanë përfituar nga shpërdorimi i detyrës së këtyre personave që kanë patur detyrë funksionale në fakt kontrollonin të gjithë kolaudimin, ndërtimin e godinave që kanë mësuar pasojë dëmtime të rënda nga lëkundja sismike. Edhe një pyetje tjetër. Flasim për një operacion, të paktën atë që dim deri tani, për ish zyrtar apo zyrtar që prekin ish komunat e dikushme, pra konkretisht Kasharin edhe Farkën dhe Bashkinë e Vorrës. A ke indicia apo informacione që mund përfshihen edhe zyrtar apo ish zyrtar për Tiranën, pra për 11 njësit tradicionale të Tiranës, përmende pak zonën e kombinatit, edhe aty ka patur probleme me ndërtimet. Po në fakt pikërisht ato po ju sqaroja. Në këto momente kjo pjesë, ky hetim i parë nëse mund ta themi, sepse bëhet fjalë për një dosje mjaft voluminoze, Prokuroria e Tiranës që në momentin e parë që qeli këtë hetim me një shkresë të firmosur nga drejtuesja e institucionit zonjën Elisabeta Ymera i kërkoi një informacion të detajuar nga ana e Bashkisë së Tiranës se lidhur me të gjitha objektet e dëmtuara nga lëkundjet sismike, bëhet fjalë për objekte të shpërndara në të gjitha zonat në Tiranë, pra në ato që ju i konsideroni si njësi tradicionale. Në këtë kuptim, hetimi do të shtrihet edhe në zonat e tjera si kombinati, liçeni i Thatë, gjithashtu zona e Laprakës, pra në të gjitha ato zona që përfshin Bashkia e Tiranës. Arrestimet e para janë firmosur pikërisht se janë gjetur elemente veprës penale të shpërdorimit detyrës dhe falsifikimit të dokumentave pikërisht në këto territore që u përmenda, siç është Bashkia e Vorrës dhe bëhet fjalë për një pallat të ndërtuar pikërisht shumë afër godinës së bashkisë, i cili ka psuar dëmtime mjaft të rënda dhe që rrezikonte në fakt edhe bashkinë, gjithashtu ka patur dëmtime të disa godinave të tjera, pra kryesisht pallate në zonën e Farkës, por edhe pra godina në zonën e Farkës dhe në zonën e Kasharit, bëhet fjalë për disa objekte që sipas prokurorisë janë lejuar nga vetë zyrtarë dhe ish zyrtarë të ndërhyjet në strukturë. Pra çfarë ka ndodhur në pjesën kryesore të kateve të para janë dëmtuar kolonat e mbajtëse të këtyre godinave, pra të këtyre pallateve, çfarë kanë sjellë më pas edhe dëmtimin e tyre, duke i bërë të pabanueshme dhe duke krijuar një faturë të rëndë financiare për buxhetin e shtetit, pasi do duhet së pari jo vetëm të rindërtohen, po deri në kohën që të bëhen funksionale për të hyrë brenda banorët, do duhet që banorët të marrin bonus qiraje, por gjithashtu të marrë masa shteti për akomodimin e tyre. Pra në këtë kuptim, nga Prokuroria e Tiranës më është konfirmuar fakti që është ndërhyrë dhe është firmosur urdhër arresti vetëm për ata zyrtarë dhe ish zyrtarë, por edhe persona të tjerë si që janë biznesmen, inxhinier apo arkitekt, të cilët kanë përgjegjësi direkte. A ka përgjegjësi direkte pra kanë përgjegjësi direkte zyrtarë dhe ish zyrtarët në këto që ju konsideroni si ndarje njësi territoriale apo komunat ish komunat. Në fakt sigurisht që prokuroria është duke i parë një nga një, por fokusi ka qenë pikërisht tek ato ndërtime që janë të goditura rënd, pra ka mësuar dëmtime të rënda. Më pas do të shtrihet edhe më tej sepse duhet theksuar Pola. Edhe një pyetje të fundit se nuk kemi shumë kohë në dispozicion, po kam kuriozitet të di. Siç e dim, siç edhe ne kemi transmetuar në News24, ekspertët e huaj, pra çekët, izraelitët kanë parasysh kanë bërë një vlerësim të godinave që u prekën nga tërmeti 26 nëntorit. Edhe këtu në kryeqytet, pra tek të gjitha godinat që besohej se kishin dëmtime. Raporti i tyre, mendimi i tyre i shkruar diku, ka ndikuar në këtë hetim? Atëherë, Ola, për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj, në fakt është një pyetje drejt. Më herët ka patur një numër të madh personash të arrestuar në qarkun e Durrësit, që nga zyrtar dhe ish zyrtar, por edhe biznesmen, janë detajet transmetuara në News24 dhe sigurisht që Prokuroria e Durrësit, duke qenë se kishte një hetim të qelur rishtas të një natyre të veçantë që nuk e kishte hasur asnjëherë më parë, sepse ndodhte për herë të parë
në Shqipëri të kishte pasoja të kësaj natyre, pra për fat të keq pasoja tragjike në humbjen e 51 jetëve njerëzore, dhe në këtë kuptim ishte një hetim që donte ekspertizën e huaj. Sigurisht që mendimi i ekspertëve të huaj patjetër që ka qenë një mendim i vlefshëm për prokurorinë shqiptare, por duhet theksoj se prokuroria shqiptare, si prokuroria e Durrësit, prokuroria e Tiranës, prokuroria e Krujës, gjithashtu dhe ajo e Lezhës, të cilat kanë qelur hetime për pasojat e ardhura nga tërmeti, janë bazuar tek protokollet kryesisht të Italisë, për një hetim të mëhershëm të kryer nga autoritetet atje lidhur me pasojat e ardhura nga një tërmet në fakt mjaft i shkallës 5.6 Richter, në mos gabojmë, në Itali, që solli edhe pasoja dhe pati shembje të mjaft godinave atje. Pra u janë referuar protokolleve të ekspertëve të huaj. Në fakt, prokuroritë shqiptare dhe prokuroria e përgjithshme ka kërkuar ndihmën e ekspertëve të huaj për të ardhur dhe për të dhënë ekspertizën e tyre. Në dijenim time pritet që një grup ekspertësh të huaj të mbërrinë në Shqipëri për të dhënë një mendim dhe një ekspertizë të thelluar në këtë drejtim, se kur do të mbrin, këtë nuk mund ta them me siguri sepse varet nga autoritetet e huaja, por sigurisht mendimi i ekspertëve të huaj nga të gjitha vendet, se ka patur ekspertë edhe nga Kroacia, nga Izraeli, nga Italia, nga Rumania, por edhe vende të tjera, sigurisht që ka ndikuar dhe që ka orientuar, nëse mund ta themi në këtë formë, prokurorinë shqiptare në vendimarrjen e tyre. Sigurisht që hetimet për pasojat e ardhura nga tërmeti tragjik janë hetime që do të zgjasin mjaft në kohë, nëse ju kujtohet Ola, në ditën e tretë pasi tërmeti goditi vendin, ne kemi patur një lidhje direkte ku unë kam konfirmuar faktin që ky hetim mund të shkojë edhe deri në 3 vite, sepse bëhet fjalë për një numër prej afro, në mos gabojmë 10.000 godinash të dëmtuara, që janë jo vetëm godina banimi, por edhe godina apo institucione shtetërore. Do të jetë një hetim që do zgjas në kohë, por që në fakt pritet të sjellë pasoja në arrestimin e mjaft zyrtarëve, ish-zyrtarëve apo edhe qytetarëve të tjerë që kanë përfituar në mënyrë direkte apo indirekte nga këto shkelje të kryera, që në fakt nuk janë të kohëve të fundit, por vijojnë prej shumë vite, që kanë të bëjnë pikërisht me cilësinë e dobët të ndërtimit, kanë të bëjnë me mosbatimin e kritereve për ndërtim. Është lejuar ndërtimi në zona që nuk do duhet ishte të bëhej jashtë planeve të urbanistikës, ka patur në fakt edhe ndërtime të cilët mund vinë edhe si pasojë veprimeve korruptive të zyrtarëve apo ish-zyrtarëve, që sigurisht është një hetim që do të dojë mjaft kohë, por që do të finalizohet me shumë gjas edhe nga arrestime të tjera të mundshme. Faleminderit. Po vini? Faleminderit shumë për të gjithë informacionet e përcjellën në studio. Faleminderit juve. Pas kësaj lidhje gjatë dhe informacioneve të përcjella nga gazetarja jon Klodiana Lata në lidhje me këto arrestime dhe për ecurinë e teshme, sigurisht do të kemi edhe lidhje më tej për më shumë informacion. Do të kalojmë në një tjetër moment në lidhjen tonë të përjavshme. Do të flasim këtë herë për nismën e ndërmarrë, ka qenë në qendër të vëmendjes nisma për shkarkimin e presidentit Trump. Do të kemi komunikim me kolegen tonë të Zërit Amerikës, Keta Kostrecin, për të diskutuar më shumë lidhje me këtë çështje. Keta, përshëndetje. Përshëndetje, Edvin. Atëherë, Keta, dhoma e përfaqësuesve voton nesër për të dërguar akuzat për procesin e shkarkimit ndaj presidentit Donald Trump në Senat. Cilat janë hapat e mëtejshme në këtë proces? Po Edvin, dërgimi i akuzave në Senat i hap rrugën fillimit të gjykimit të presidentit. Votimi nesër do të thotë që Senati do të jetë në gjendje të fillojë gjyqin që këtë javë. Por argumentat hapse ndoshta nuk do të paraqiten të paktën deri javën e ardhshme, pasi Senati ka gjas ati duhen disa ditë për të përfunduar formalitetet, përfshirë miratimin e rregullave për këtë proces. Është hera e tretë në histori që në Senat zhvillohet gjyqi për shkarkimin e një presidenti. Në një mbledhje me dyer të mbyllura sot me ligjvënësit demokrat, kryetaria e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi bëri të ditur planin e saj për të emëruar nesër ekipin e ligjvënësve që do të luajë rolin e prokurorit në gjyqin që zhvillohet në Senat.
Procesi gjyqësor drejtohet nga kryetari i gjykatës së lartë, ndërsa senatorët janë në rolin e anëtarëve të jurisë që kanë në dorë të shpallë presidentin të fajshëm ose jo për akuzat e ngritura nga dhoma e përfaqësuesve. Republikanët që kanë shumicën në Senat e kanë kundërshtuar akuzat ndaj presidentit Trump dhe nuk pritet që ai të shpallet fajtor. Do të duheshin 2/3 e votave nga 100 senatorët për ta realizuar një gjë të tillë, çka do të thotë që do të duhej që 20 republikanë të votonin pro heqjes së tij, nëse 47 demokratët votojnë kundër presidentit. Disa republikanë kanë kritikuar veprimet e zotit Trump për Ukrainën, por asnjëri prej tyre nuk ka thënë se është pro shkarkimit të tij. Kryetarja e dhomës së përfaqësuesve Pelosi priti gati 4 javë për të dërguar akuzat në Senat, gjë për cilën ajo është kritikuar nga republikanët. Zonja Pelosi thotë se ajo kërkonte të dinte më shumë hollësi rreth mënyrës se si do ta zhvillonin procesin gjyqësor republikanët, duke akuzuar ata për bashkëpunim me presidentin për ta shpallur atë të pafajshëm. 2 presidentët e tjerë në të kaluarën që janë nënshtruar gjyqit në Senat janë Bill Clinton në vitin 1999 dhe Andrew Johnson në vitin 1868. Keita, ky proces mendohet se do të ketë ndikim në mënyrën se si do të votojnë amerikanët në nëntor të këtij viti tashmë. Sot kandidatët demokrat mbajnë në mbrëmje edhe debatin e fundit përpara fillimit të votimit brenda partisë në Shtetet Amerikane. Çfarë pritet nga ky debat? Po debati do të mbahet në shtetin e Iovas dhe jo më kot mbahet në këtë shtet, sepse atje më 3 shkurt, në më pak se 3 javë pra, ky shtet bëhet i pari që zhvillon votimet paraprake për emrimin e kandidatet për president të Partisë Demokrate, për të vazhduar më tej në gjithë shtetet e tjera. 6 konkurrentë demokrat do të jenë sot në debat, ndërsa duken shenja të rritjes së tensioneve mes tyre. Debati vjen në një kohë kur janë shtuar tensionet ushtarake me Iranin, si dhe afrimi i procesit gjyqësor ndaj presidentit Trump në Senat. Mes konkurrentëve do të jetë edhe kryesuesi i garës së demokratëve në anketat kombëtare ish nën presidenti Joe Biden. Zoti Biden është përqendruar tek siguria kombëtare, duke pasur parasysh zhvillimet e fundit me Iranin. Zoti Biden ndodhet përballë një sfide të fortë në shtetet e para që zhvillojnë votimet paraprake, si Iowa dhe New Hampshire, kryesisht nga senatori Bernie Sanders i shtetit Vermont. Anketa tregojnë se zoti Sanders kryeson në Iowa. Tensionet po shtohen ndërkohë me zotit Sanders dhe disa kandidatëve të tjerë, përfshirë senatoren Elizabeth Warren të shtetit Massachusetts. Sondazhet e fundit tregojnë se zonja Warren ka patur rënje të mbështetjes, ndërsa gëzon popularitet në Iowa dhe New Hampshire. Një kandidat tjetër i fuqishëm në votimet e hershme është edhe kryebashkiaku i qytetit South Bend në Indiana, Pete Buttigieg. Ai është përqendruar tek uniteti kombëtar si temë. Ish kryebashkiaku i qytetit të New Yorkut, Michael Bloomberg, nuk është kualifikuar për debatet, por ka patur një rritje të mbështetjes në anketa pas një fushate masive me reklama televizive me shpresën për të konkuruar në zgjedhjet paraprake të marsit. Gara në shtetin Iowa duket të jetë e hapur për momentin, por zoti Biden vazhdon të kryesojë. Ritmi i fushatës do të intensifikohet gjatë javëve në vazhdim. Edvin. Keita, të falenderoj për gjithë këto informacione. Ishe me kolegen e Zërit Amerikës në komunikimin ton të përjavshëm për zhvillimet më të fundit atje. Ndërkohë shohim të tjera zhvillime të ditës. Gjykata e Krujës ka liruar Indrit Doklen, shkreun e bandës së Durrësit i dënuar me burgim përjetë për një seri vrasjesh. Sipas arsyetimit të gjykatës, Dokle ka shlyer 3/4 e dënimit, është sjell mirë në burg dhe ka garancinë e një kompanie ndërtimi për punësim. Gjykata e Krujës liron me kusht Indrit Doklen të dënuarin me burgim të përjetshëm për një seri vrasjesh të kryera në kuadër të bandës famkeqe të Durrësit. Vendimi u mor mesditën e së martës nga gjykatësia Enkelejda Hoxha, pavarësisht kundërshtimit të prokurorisë që kishte kërkuar disa herë përjashtimin e saj nga procesi. Pasi shqyrtoi çështjen për disa muaj me radhë, gjykata urdhëroi lirimin nga qelit e burgut të Fushkrujës të kundërshtarit të Lulzim Berishës, me argumentin se ka kryer 3/4 të dënimit, pra 25 vite në total, duke shfuqizuar në këtë mënyrë burgimin e përjetshëm që i rëndonte Misupe dhe që ishte lënë në fuqi nga të gjitha shkallët e gjyqësorit në vend.
Gjykata urdhëroi të dënuarin që për 5 vitet e ardhshme të mbajë kontakte me shërbimin e provës dhe të mos shoqërohet me persona me të kaluar kriminale. Janë të paqarta argumentat e gjykatës, por prokuroria reagoi zyrtarisht dhe tha se do t'i drejtohet apelit pasi gjatë procesit ka mbajtur qëndrim të prerë kundër lirimit dhe ka insistuar për përjashtimin e gjyqtares Hoxha, e cila më herët kishte marrë disa vendime në favor të dënuarit. Argumentat ku është bazuar gjykata për lirimin e të dënuarit mbeten ende të paqarta, por krahas të tjerash, News24 mësoi se është një kompani ndërtimi e cila ka dhënë garanci për punësimin e eksponentit të njohur të botës së krimit, nësa i lirohej nga burgu. Në kontratën e lidhur mes Dokles dhe kompanisë Mateo Konstruksion, kjo e fundit merr përsipër për punësimin e ish të dënuarit, pasi të kaloi një periudhë prove prej 3 muajsh. Kompania me administrator Agim Çakon merr përsipër të paguaj të dënuarin me 35.000 lekë në muaj, si dhe t'i paguaj sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Endri Dokle, i njohur si kundërshtari i Lulzim Berishës, është dënuar me burgim të përjetshëm për disa vrasje të ndodhura nga 1998 deri në 2005 në qytetin bregdetar. Ai u arrestua në 2005 dhe u cilësua fajtor për disa krime të rënda, kryesisht ekzekutime mafioze. Gjatë kohës që ndodhen në qeli, Dokle mori një tjetër dënim për trafik droge, pasi u provua se drejtonte nga qelia një grup të strukturuar kriminal. Fortun shkarkimesh pas daljes nga burgu për një vizitë mjekësore në një klinik private në zonën e bllokut në Tiranë të Dritan Dajtit, i dënuari për vrasjen e 4 policëve. Ministria e Drejtësisë ka shkarkuar drejtorin e policisë të burgjeve Bardhyl Kaçorri, shefin e forcave operacionale në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve Ferit Mici, si edhe drejtorin e burgut të Peqinit Emin Shpata. Dalja nga burgu për një vizitë mjekësore në zonën e ish bllokut në Tiranë disa ditë më parë të dënuarit me 25 vjet burg Dritan Dajti i ka kushtuar largimin nga detyra drejtorit të policisë së burgjeve Bardhyl Kaçorri për shkelje të rëndë. Lirimi nga detyra e tij është bërë pas hetimeve të nisura nga Ministria e Drejtësisë. Shërbimet e kontrollit të brendshëm në burgje dhe drejtoria e përgjithshme e burgjeve me strukturat e saj të posaçme kanë hetuar dhe verifikuar të gjitha veprimet e kryera nga zinxhiri i të gjithë strukturave përgjegjëse. Nga këto hetime ka rezultuar se strukturat drejtuese policore e shëndetësore në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve dhe veçanërisht në burgun e Peqinit, të përfshira në trajtimin e rastit konkret, nuk kanë ndjekur procedurat ligjore dhe rregullore të brendshme. Për këto shkelje të rënda, Ministria e Drejtësisë ka urdhëruar edhe lirimin nga detyra të drejtorit të burgut të Peqinit Emin Shpata, si dhe të shefit të forcave operacionale në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve Ferit Mici. Gjithashtu janë paralajmëruar me vrejtje mjekja e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve Ermira Qirinxhi dhe inspektori në burgun e Peqinit Mefat Shehu. Këto struktura, thot dikasteri drejtësisë, nuk kanë kryer procesin e vlerësimit të riskut dhe mundësinë e kryerjes së vizitave mjekësore pranë strukturave shëndetësore publike, duke shkelur nenin 33 të ligjit për të drejtat dhe trajtimin e të dënuarve me burgim dhe të paraburgosurve, dhe i nenit 106 të rregullore së përgjithshme të burgjeve, ku parashikohet se të paraburgosurit dhe të dënuarit mund të kërkojnë që të vizitohen me shpenzimet e tyre nga një mjek i zgjedhur nga ata. Sipas kësaj rregulloreje, i dënuari duhet të kryente kontrollin mjekësor në spitalin publik dhe jo në një klinik private. Nga hetimet ka rezultuar gjithashtu se strukturat nuk kanë parashikuar asnjë mas për sigurinë e klinikës private gjatë vizitës së Dajtit. Lëvizja e të dënuarit të sigurisë së lartë nga burgu Peqinit në qendër të Tiranës, thot Ministria, përbën cënim të rëndë dhe të sigurisë publike. Dritan Dajti u pa të lëvizte i lirë në zonën e bllokut në Tiranë më datë 10 janar, teksa shkonte për kryerjen e një vizite okulistike në një klinik private. Ngjarje kjo e bërë publike nga mediat. Më në fund, mazhoranca dhe opozita bien dakord të bëjnë bashkë reformën zgjedhore. Ulja e palëve në tavolinë erdhi fal presionit të ndërkombëtarëve. Partia Socialiste që pranoi negociata të bëhen jashtë parlamentit, ndërsa opozita nuk e refuzon më gjiknurin në anën tjetër të tryezës. Reforma zgjedhore do kaloj përmes kompromisit politik mes mazhorancës dhe opozitës. Takimi prej 60 minutash mes përfaqësuesve politik të martë erdhi pas presionit të vazhdueshëm të ndërkombëtarëve ndaj palëve, me qëllim që të tërhiqeshin nga pozicionet kryesore kushtëzuese. Në dokumentin e nënshkruar nga socialisti Damian Gjiknori, demokrati Ewert Bylikbashi dhe Petrit Vasili nga LSI, ura dakord që diskutimet politike e teknike për reformën zgjedhore
të kryhen në një tavolinë jashtë parlamentit, si kundër kërkonte opozita e bashkuar. Ndërkohë që Damian Gjiknuri do të jetë ende i mandatuari i Partisë Socialiste për këto negociata, pavarësisht kërkesës së opozitës për largimin e tij. Dokumenti përcakton krijimin e Këshillit Politik me përfaqësues të mazhorancës opozitës parlamentare dhe 2 përfaqësues politik nga opozita jashtëparlamentare. Projekti përfundimtar i dakordsuar mes palëve në Këshillin Politik do të miratohet më pas në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ku shumica angazhohet që të mos kryejë ndryshime as në komision e as në seancën plenare. Për hartimin e një dokumenti të dakordsuar do të kërkohet asistencë OSBE-s. Pas rreth një orë takimi ku arrit konsensusi politik, Oert Bylikbashi tha se dokumenti përbën garanci që reforma do të kalojë me konsensus. Ky dokument sot garanton atë që ne kemi kërkuar prej kohësh, që reforma zgjedhore bëhet me konsensus dhe ky konsensus i arritur të qëndrojë deri në fund, të jetë gjithëpërfshirëse dhe në këtë mekanizëm ne do të kemi edhe asistencën ndërkombëtare që do na garantojë që konsensusi jonë është në përputhje të plotë me rekomandimet ndërkombëtare. Në të njëjtën linjë u shpreh edhe socialisti Gjiknuri, i cili theksoi se do kërkohet edhe ndihma e ekspertëve të OSBE-s. Komisioni po të shikoni dokumentin, çdo draft, dhe kështu ka qenë praktika e komisionit, miratohet në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Do thotë komisioni vazhdon të funksionojë, por natyrshëm ju e dini që në vendimin e kuvendit ka një klauzul. Opozita ka një vend aty, por për arsye politike opozita nuk e ka shfrytzuar. Gjetëm një modalitet që opozita të jetë pjesë e punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore. Petrit Vasili Lësejs pranoi se reforma zgjedhore mbart rëndësi të veçantë, pasi përbën një ndër kushtet e vendosura për procesin e integrimit evropian. Është hedhur një hap në këtë drejtim, i cili në rast të përgjegjshmërisë së dur dhe të lojalitetit të plot nga pala tjetër, do të ishte një mundësi për të ecur përpara dhe për të çliruar vendin jo vetëm nga damka e zgjedhjeve të manipuluara dhe të blera, por njëkohësisht do rihapte një proces politik në drejtim të integrimit evropian, i cili ka ngelur rrezikshëm dhe në udhkryq sikur më parë për Shqipërinë. Rudina Hajdari, e cila nuk e kishte firmosur dokumentin për shkak se, siç tha, nuk kishte krijuar bindje, premtoi se do vijojë të këmbgul për ndryshimin të sistemit zgjedhor. Vullneti i opozitës do vazhdoj brenda parlamentit sa i takon ndryshimit të sistemit, sepse çfarëdo të bëhet, ne besojmë fort te principi se shqiptarët ka nevojë që të rikthehet sovraniteti në parlament. Pritet që mbledhja e parë e Këshillit Politik të zhvillohet brenda kësaj jave, ndërkohë që paketa e dakordsuar e reformës zgjedhore të miratohet në kuvend, jo më vonë se data 15 mars. Opozita e bashkuar ka zgjedhur që në këtë tryezë të përfaqësohet nga Oert Bylikbashi dhe Petrit Vasili, teksa kërkesat e saj duken të padiskutueshme. Ato lidhen me transparencën e procesit, diskutimin e reformës jashtë parlamentit dhe që produkti të miratohet pas një ndryshim në kuvend. Pas më shumë se 5 muajsh debatesh intensive mes palëve, akuzave, ultimatumeve, opozita dhe mazhoranca e gjetën vullnetin të uleshin në një tryezë jashtë Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe Parlamentit për të dialoguar për reformën zgjedhore. Opozita vendosi të ulet pas një takimi që krerët e saj bën në Selim Blu me Lulzim Bashën. Disa minuta përpara nisjes së takimit të orës 13, Basha bëri të ditur emrat e përfaqësuesve të saj në tryezë dhe parashikoi kërkesat e opozitës, duke i cilësuar ato të patjetërsueshme. E para, krijimin e një mekanizmi gjithëpërfshirës dhe transparent, me pjesëmarrjen e forcave politike dhe mundësinë dhe aksesin e çdo faktori tjetër shoqëror, qytetar dhe të grupeve të interesit. Së dyti, miratimin me konsensus jashtë parlamentit dhe Komisionit të Reformës Zgjedhore të çdo propozimi për reformën zgjedhore. Së treti, kalimin e çdo aspekti të miratuar me konsensus pas një ndryshim në seancën plenare dhe mandaton zotin Oert Bylikbashi dhe zotin Petrit Vasili për të dakordsuar mekanizmin për ecjen përpara me reformën zgjedhore dhe miratimin e reformës zgjedhore, duke i qëndruar plotësisht të gjitha pikave të parashtruara antetore. Duket se opozita ka lëshuar nga qëndrimi i saj më parshëm, kur nuk pranonte të ulej në një tryezë me Damian Gjiknurin, sepse sipas opozitës së bashkuar, ai është i akuzuar për vjedhje votash në Dibër,
si dhe me bashkëkryetaren tjetër, Rudina Hajdari, të cilën e cilësonte si një marionetë e Edi Ramës në parlamentin ilegjitim, por edhe mazhoranca ka bërë lëshimet e saj, duke plotësuar kërkesat e PD, që ky takim të mos mbajë nën petkun e Komisionit të Reformës Zgjedhore apo nën jurisdiksionin e parlamentit. Unë nuk mund të flas për përgjegjësinë apo pa përgjegjësinë e palës tjetër dhe se këtë caktojnë ata për t'i përfaqësuar. Kryetari i opozitës së bashkuar përsëriti se miratimi i reformës zgjedhore do të çojë vendin në zgjedhje të parakohshme parlamentare dhe lokale. E zgjedhjet sipas tij janë e vetmja mënyrë që të zgjidhet kriza politike. Zgjidhja e krizës politike do të vijë përmes zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet lokale, me një kod zgjedhor që adreson problemet e shitblerjes votës, kërcënimit votuesve, presionit në administratës zgjedhore, depolitizimit policisë shtetit, infrastrukturës zgjedhore, kartave të identitetit, regjistrit gjendjes civile, regjistrit të adresave, lirisë medias, dhunimit apo mos dhunimit të sekretit votës dhe një instrument politik që garanton vullnetin politik për të zbatuar çdo ligj ekzistues apo që do të ndryshohet me konsensusin e gjithë forcave politike, me transparencë dhe gjithë përfshirje qytetare. Kryeministri Rama ka reaguar pas firmosjes së marrëveshjes mes opozitës dhe mazhorancës për reformën zgjedhore. Sipas kreut të qeverisë, ulja në tryezë e Partisë Demokratike është një rikthim i arsyeshëm. Ulja e palëve në dialog është parë si një hap i rëndësishëm dhe pozitiv nga selit diplomatike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, Britanisë së Madhe gjithashtu. Kryeministri Rama e cilëson rikthimin në tryezën e reformës zgjedhore të opozitës si një vendim të arsyeshëm. Reagimi i tij erdhi pas takimit dhe firmosjes së marrëveshjes për reformën zgjedhore mes mazhorancës dhe opozitës. Përtej më shumë se një viti të humbur në rrugën e konfliktit të çuar deri në ekstremin e mosarsyes, duhet përgëzuar ky rikthim i arsyeshëm në tryezën e dialogut për shkallën e parë të reformës zgjedhore, ku të gjitha rekomandimet e OSBE-dirit do integrohen në ligjin zgjedhor. Në lidhje me këtë zhvillim të rëndësishëm për kapërcimin e krizës politike, reagoi edhe ambasada e SBA në Tiranë. Në statusin e publikuar në Facebook, ambasada amerikane kërkon që palët të ecin përpara me këtë frym bashkëpunimi dhe të bëjnë të mundur që në Shqipëri të zhvillohen zgjedhje larg mashtrimeve dhe korrupsionit. Ne përshëndesim palët që ranë dakord të punojnë së bashku për reformën zgjedhore, një hap i rëndësishëm për të trajtuar plotësisht rekomandimet e ODIR-it. Reforma do të mbështesë procese zgjedhore të efektshme dhe të besueshme dhe do të forcojë demokracinë shqiptare. Ne shpresojmë që palët të vijojnë të ecin përpara me këtë frym aktuale bashkëpunimi për të siguruar që zgjedhjet në Shqipëri të jenë të lira nga mashtrimi, ndërhyrja dhe korrupsioni. Ambasadori i Bashkimit Evropian në një koment në Twitter shkruan se ky takim është një arritje e rëndësishme sa i përket stabilitetit politik në Shqipëri. Ne mirëpresim marrëveshjen e sotme ndërpartijake mbi rrugën përpara për një reformë gjithëpërfshirëse zgjedhore në përputhje me rekomandimet e OSBE-dir. Është një arritje e rëndësishme për kthimin e stabilitetit politik të Shqipërisë dhe në kontekstin e procesit të integrimit në Bashkimin Evropian. Ne besojmë se të gjitha partitë do të vazhdojnë të punojnë së bashku për të përfunduar një reformë zgjedhore në kohë që do të miratohet nga parlamenti në të mirë të qytetarëve shqiptar dhe të ardhmes së tyre europiane. Gjithashtu prezenca e OSBE në Tiranë reagoi në lidhje me marrëveshjen e sotme, duke e cilësuar se një hap të rëndësishëm drejt një reforme të plot. Sipas këtij institucioni, një reformë e re zgjedhore që do të trajtojë rekomandimet e OSBE-dir do të jetë në dobi të shqiptarëve. E shohim këtë marrëveshje si një hap të parë të rëndësishëm drejt një reforme të plotë në kohën e duhur, që do të trajtojë të gjitha rekomandimet e OSBE-dirit në dobi të gjithë qytetarëve shqiptar. Prezenca është e gatshme të vijojë të kontribuojë në procesin e reformës zgjedhore në përputhje me mandatin e saj. Edhe ambasadori britanik në Tiranë, Duncan Norman, ka reaguar për marrëveshjen e firmosur sot nga palët lidhur me reformën zgjedhore. Norman shkrua në Twitter se Mbretëria e Bashkuar beson se dialogu gjithëpërfshirës është gjithmonë mënyra më e mirë për të zgjidhur problemet politike. Mirëpresim marrëveshjen e sotme ndërpartijake për të ndjekur reformën zgjedhore në përputhje me rekomandimet e OSBE-dir. Mbretëria e Bashkuar beson se dialogu gjithëpërfshirës është gjithmonë mënyra më e mirë për të zgjidhur problemet politike. Pas këtij takimi nuk ka munguar as edhe një koment ironik nga ish-kryetaria e Kuvendit Josefina Topalli, e cila ulje në tryezë të opozitës e cilëson se një pazar mes palëve. Ja kështu, pasi pushoi çështjen gjykata, rikthehen përsëri në krahët e njëri tjetrit.
Lëvizja Socialiste për Integrim në emër të integrimit të vendit mbështet dialogun politik për të çuar përpara reformën zgjedhore. Monika Kryemadi apeloi pa humbur kohë, ndaj duhet që kjo reformë të miratohet sa më shpejt, duke u mundësuar qytetarëve shqiptar të drejtën për të zgjedhur të lirë, pa presionin e bandave, intimidimin me vendin e punës dhe nënkërcënimin e levave të pushtetit. Kryemadi deklaroi se opozita sot mori përgjegjësinë e saj përpara qytetarëve shqiptar për të realizuar reformën zgjedhore, e cila është edhe një nga 9 kushtet e vendosura nga Bundestagu gjerman për të bërë të mundur çeljen e negociatave në samitin e Zagrebit. Kjo pikë ka qenë deri tani e vetmja alibi e pushtetit për të bërë bashkëpërgjegjëse opozitën për dështimet e saj në integrimin evropian të vendit. Sot opozita, me marrjen e përgjegjësisë për të vetmin kusht që duhet kontributi i saj për të zhbllokuar integrimin në Bashkimin Evropian, tregoi që mbi interesat partijake apo llogarit me skine elektorale vendos të parën, të ardhmen e shqiptarëve, u shpreh ndër të tjera Kryemadi. Pas denoncimit të Partisë Demokratike për kryebashkiakun e Mallakastrës, që e akuzon se ka fshehur një dënim në Greqi, Prokuroria e Përgjithshme i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve formularin e vetë deklarimit të zgjedhurit socialist Qerim Ismailaj. Prokuroria e Përgjithshme është vënë në lëvizje pas denoncimit të Partisë Demokratike se kryetari socialist i Bashkisë së Mallakastrës Qerim Ismailaj ka fshehur dënimin e 25 shkurtit 2000 në Greqi me 3 vjet burgim nga gjykata e Kios. Me qëllim vijimin e hetimeve, Prokuroria e Përgjithshme i është drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për t'i vënë në dispozicion formularin e vetë deklarimit të kryebashkiakut Ismailaj, kërkesë e cila mban firmën e kryeprokurorit Olsian Çela. Referuar kësaj kërkesa dhe informacionit në përmbajtjen e saj, nevojiten verifikime të mëtejshme për të përcaktuar nëse ky subjekt është në kushtet e ndalimit të ushtrimit të funksionit që mban, të parashikuara nga Neni 2 ligjit numër 138, fraksion 2015, për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike. Për këtë arsye kërkojnë përcjelljen sa më parë në Prokurorinë e Përgjithshme të formularit të vetë deklarimit të zotit Qerim Ismailaj, si dhe bashklidhur çdo veprim paraprak të kryer nga ana juaj për të vijuar me verifikime më të thelluara në zbatim të Nenit 8 të ligjit numër 138, fraksion 2015. Pak ditë më parë, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi deklaroi se kreu i Bashkisë Mallakastrë nuk ka reflektuar në formularin e vetë deklarimit dënimin e marrë nga gjykata greke. Në formularin e vetë deklarimit që Qerim Ismailaj ka depozituar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ai ka pranuar se ka qenë në emigracion në Greqi, por se nuk ka shënuar asnjë vendim gjykate për dënimin e tij, apo të ketë qenë në burg apo i hetuar. Pas denoncimit të Partisë Demokratike, kryetari i Bashkisë Mallakastrë ka deklaruar se nuk ka pasur dieni për vendimet e marra ndaj tij, dhe se do të ndjek çdo rrugë ligjore për të zbardhur të vërtetën. Ndërkohë, kreu i grupit kuvendor socialist Aulan Balla ka theksuar se Partia Socialiste nuk mban përgjegjësi. Ai ftoi prokurorin të nisë sa më parë hetimet, por duke theksuar se asnjë faktor politik nuk duhet të luajë rolin e hetuesit. OKB bën një parashikim pesimist për Shqipërinë. Sipas një studimi, vendi ynë në vitin 2100 do të popullohet nga vetëm 500.000 shqiptar. E shkak për këtë është emigrimi në masë, por edhe lindshmëria e ulët. Presidenti Meta kërkon dialog dhe zgjidhje urgjente. Aktualisht Shqipëria llogaritet të ketë rreth 2.9 milion banor, por parashikimet për popullimin e vendit tonë janë shumë pesimiste. Në vitin 2100 Shqipëria rrezikon të mbetet një vend me vetëm 512.000 banor. Këtë skenar parashikon Organizata e Kombeve të Bashkuara, sipas së cilës pas 80 vjetësh në këtë vend do të jetojnë afërsisht 1/6 e popullsisë aktuale. Ky parashikim është më i errët se sa i vitit 2018, kur OKB parashikonte se në vitin 2100 popullsia e Shqipërisë do të ishte 860.000 banor. Por ulja e shifrës së parashikuar brenda një viti është ndikuar nga disa faktorë, si rënja e lindshmërive dhe largimi i shqiptarëve nga vendi. Shifrat e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për presidentin Ilir Meta janë një këmban alarmi, rreziku i vërtetë rus që i kanoset vendit, për të cilin duhet urgjent dialog dhe zgjidhje. Kambanat e alarmit po bien. Stop shpopullimit të Shqipërisë. Ky është rreziku i vërtetë rus që i kanoset vendit. Kjo është sfida më madhore që kërkon urgjent dialog, zgjidhje dhe kthimin e shpresës për të gjithë shqiptarët. Nën kushtet e Bundestagut janë harta e rrugës së Shqipërisë europiane. Koha është tani
nuk mund të ketë Shqipëri pa shqiptar. Prej disa vites Shqipëria po përjeton një rritje të emigracionit. Sipas Eurostat, aplikimet për azil në 5 vitet e fundit kanë arritur në 200.000, ndërsa ka edhe më shumë shqiptar të tjerë që thjesht largohen dhe nuk kthehen më. Urgjenca pediatrike në qendrën spitalore universitare Nën Tereza ka disa ditë që po përballet me një fluks të lartë pacientësh të vegjël, të prekur kryesisht nga gripi stinor. News24 pa nga afër situatën e rënduar që krijohet në orët e pasdites, ku i gjithë fluksi duhet të përballohet nga 2 mjek dhe 3 infermier. Prindërit e intervistuar thanë se kishin qëndruar deri në 4 orë në radhë me fëmijën e smur në krah për të marrë shërbimin mjekësor. Pas krave të mi ndodhet dera kryesore e urgjencës pediatrike në QSUT. Ora është 6:20 e mbrëmjes dhe brenda sallës së pritjes janë me 10 fëmijë të vegjël që presin të vizitohen. Ka prindër që thonë se kanë deri në 4 orë që presin të vijë rradha me foshnjë në krah, ndërsa tabela elektronike në murin e urgjencës deri në orën 18 të mbrëmjes shënon 207 vizita të realizuara. Sa kohë ke që pre? Që nga ora 2, ora është 6 dhe akoma po presim me 202 në radhë, po me 2 mjek thot po punohet. Tani sot i presim radhën. Ndërkohë i fundit në radhë ka numrin 253. Sa ti je në radhë? I 253. Paktën 2 orë duhet me radhë. T'ja tregojmë kamerës? Patjetër. Kjo është 236. Qëndrimi për orë të gjata në radha provokon jo pak tension mes prindërve dhe stafit të urgjencës, ndërsa këta të fundit kanë detyrë të mbajnë radhën. Po s'dohet puna me 2 mjek, se s'ke fajti, se jam do të përtit ty, moj. Po s'ke pun ti, moj, se jo, mos e prit përtit me ti. Pa i shef gjithë këto si i ke këtu. Se lanë nëmë, dhe që janë gjithë mi, janë gjynaf, moj. Prindër të tjerë zgjedhin të presin jashtë në të ftohtë, bashkë me fëmijët e vegjël që skuqen nga temperatura, pasi kanë frikën e mbivendosjes së sëmundjeve, si rezultati i ajrit të rënduar që krijohet në hollin e urgjencës. Po pse po pret tu jashtë, se këtu është dhe ftohtë? Merë një gjë tjetër aty brenda. Merë një virus tjetër në gjë. Që të bën presim jashtë? Jashtë kamerës, mjekët pohojnë se shumica e rasteve kanë simptomatik gripale, temperaturë të lartë, të vjella, koll, rrjedhje hundësh, pa fuqi, por mes tyre ka edhe raste me komplikacione që shtrohen në spital. Me koll e kam shumë. Temperaturë 39, 40 i shko, edhe kam pas edhe me epilepsi, me vizitu se s'bo. Mjeku ma shtrovi aty tani, fëmija ka të vjella, ka temperaturë, në 21 kam cilë. Prindi që intervistojmë ka një recet në dorë nga spitali, me të cilën i drejtohet farmacisë për të bler ilaçe dhe shiringa. Vetë blej ilaçet jashtëm në farmacia aty dhe po i marr vetë. Shiringat. E njëjta histori përsëritet çdo vit gjatë sezonit gripal, dhe pse Ministria e Shëndetësisë ka eksperimentuar jo pak për të decentralizuar dhe shpërndar urgjencat pediatrike në 3 poliklinika në Tiranë, respektivisht poliklinika 7, 8 dhe 10. Kam qenë tek qendra Teo Xhaku, mos gaboj, aty punohet me një mjek dhe një infermier, por çfarë mund të bëjë një mjek dhe një infermier ku mund të ketë 15 vet në radhë dhe tek e fundit ajo një do të marri dhe është vetëm një shtrat, dhe ai shtrat vetëm për të zënë për një shtrat i bie, kështu që detyrimisht dyndemi në QSUT pastaj në qendrën e më të madhe. Janë ato qendra të hapura, por nuk janë funksionale aq sa duhet për popullsinë. Shkaqet mbeten të njëjtat. Dyndja e të gjithë urgjencave nga Tirana dhe rrethet drejt të vetmes urgjencë kombëtare pediatrike, dhe nga ana tjetër 2 mjekë e 3 infermier në turn që duhet të durojnë ngarkesën disa fish, që fare lehtë mund të çojnë në gabim mjekësor, për shkak të punës me normë dhe nën presionin e prindërve të acaruar. Mjek janë pak, sa mos me thonë hiç. Janë pak fare. Një vit e gjysmë më parë, teksa inauguronte ambientet e rikonstruktuara të urgjencës pediatrike në QSUT, Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu i devijoi pyetjes së News24 mbi nevojën e shtimit të stafit mjekësor në këtë urgjencë, duke dhënë një përgjigje pa përgjigje.
Dhe në momentin që ne shfrytëzojmë kapacitetet që kemi dhe pastaj kërkojmë dhe fuqishtesë, atëherë do themi që e arritëm. Por ky është një hap shumë i mirë që vlen për të përshëndetur. Nëna e 16 vjeçarit Luiz Saliaj është shokuar nga lajmi se 51 vjeçaria Drita Saliaj ishte përdhunuar nga vrasësit e saj përpara se të mbytej edhe të hidhej në rezervuar. Nëna thot se Drita e rriti Luizin, ndaj ai nuk mund ta bënte kurrë diçka të tillë. Ajo kërkon dënimin për çdo krim që mund të ketë kryer i biri. Një ditë pas faktit të ri që doli nga hetimet për vrasjen makabre në fshatin Gjerbës të Mallakastrës, ku Drita Saliaj para se të lidhej me litare të hidhej në rezervuar, u përdhunua, flet mamaja e 16 vjeçarit Luiz Saliaj, nipi i burrit të viktimës. Mimoza Saliaj nuk e beson kurse si që i biri të ketë marrë pjesë në përdhunimin e 51 vjeçares. Drita ka rritur djalin tim. Ne kemi shkuar atje, dhe ajo vinte dhe unë veja atje. Nuk jam dakord se nuk e bënte djali im, ajo e ka rritur djalin tim. Luisi e kishte nën Dritën dhe nuk e bënte kurrë këtë. Mimoza kërkon që djali i saj të marrë dënimin e merituar për çdo krim që do të vërtetohet se ka kryer. Për atë që ai ka bërë, siç flitet, nëse e ka bërë, Luisi t'i flasi të thotë të vërtetën dhe të marrë atë që meriton. Krimi i rënd ndodhi mbrëmjen e 5 janarit në banesën e Drita Saliaj teksa të rinjt shkuan në orët e vona të darkës. Në dosjen e prokurorisë thuaj se gruaja është përdhunuar para se të vritej, bazuar kjo mbi deklarimet e 16 vjeçarit Sindi Shehaj, i cili ka rrëfyer se kishte parë që 26 vjeçari Ervi Zotaj abuzoi me 51 vjeçaren dhe më pas e mbyti me peshqir, ndërsa Luiz Saliaj gjeti 2 litar me të cilët e lidhen Dritën dhe e futën në makinë për të shkuar drejt rezervuarit të fshatit Lumar. Trupi i pajeti 51 vjeçares u gjet 2 ditë më pas, më 7 janar, kur familjarët kishin nisur kërkimet për humbjen e saj.